Vllaznia do të luajë ndaj Dinamos ndeshjen rradhës për kampionat. Në Pamjet Park kemi të bëjmë një sfidë të lehtë ndaj një skuadre thyesë të rënë nga Superliga. Megjithatë, Bertrani Implori nuk është kështu. Ai e konsideron shumë të vështirë këtë përballje dhe ka kërkuar angazhim maksimal nga futbollistët e tij. Një deklaratë të tillë numri 1 i bankinës shkodrane e ka bërë gjatë konferencës për shtyp në prag ndeshjen ndaj Dinamos. Dinamo ka një skuadër e cila në fillim sezonit ka nisur me objektiva komplet ndryshe. Tani është në një situatë kritike, po gjithsesi ne kjo duhet na bëjë të fortë. Dhe duhet të jemi shumë përqendrum, sepse edhe ne jemi në një situatë delikate ku asgjë akoma nuk kemi siguru. Dhe lojtarët duhet të jenë profesionistë dhe duhet të sillen si ta tillën fuqin e lojës. Është një ndeshje shumë e rëndësishme për ne, duke ditë dhe renditjen e tabelës. Është një ndeshje shumë e rëndësishme edhe për faktin sepse skuadra duhet mobilizu. Janë ndeshje të cilat këto shpeshherë trajnerët ndjehen në siklet, sepse motivimi i lojtarëve duhet të jetë maksimal. Dhe lojtarët siç e patë ju ndeshin me Skënderbeun nuk ishin në motivimin e duhur në pjesën e parë, kështu që ne kemi bënë një autokritik dhe një analizë të holësishme, duke marrë shumë seriozisht këtë ndeshje dhe mos na ndodhin ajo si na ndodhi pjesën e parë me Skënderbeun. Pra duhet të jetë një vllazni ashtu siç luajti pjesën e dytë me Skënderbeun, një vllazni shumë kërkuese, një vllazni e cila duhet të sillemi si profesionista, në mënyrë të tillë si të arrijmë objektivin minimal të klubit. Shpresoj që edhe në këtë intervistë lojtarët ta dëgjojnë dhe ta kuptojnë mjaft mirë se çfarë interesit ka kjo ndeshje, se çfarë seriozitetit ka kjo ndeshje. Ndeshja Dinamo Vllaznia e vlefshme për javën e 32 kategorisë superiore do të luhet tetën orën 16:45 në stadiumin Elbasan Arena. Në rast fitore, Kuqe Blu do të kalonin Kuksin në renditje dhe do t'i merrni atij vendin në katërt, pikërisht në prag të përballjes me të ditën e hënë në Lorë Buriçi.